Atëherë, si fillim do doja të nisja pak me marrëveshjen për durimin e vaksinave, që në fakt e fundit fare është pikërisht edhe rasti i Kosovës, apo jo? Është një event po që e shumë i ma i lartë kur mendojmë që ne si Federatë e Mjekëve kemi aplikuar pranë në shtetin Norvegjisë për të marrë një donacion vaksinash, sepse si që dim që nga shkuti i këtij viti Norvegjia ka qenë ndër donatorët më të mëdhenj të Europës dhe me mbështetjen të institucioneve përkatëse të shëndetësisë dhe të ambasadës shqiptare në Norvegji, kemi arritur me vërtet të mundësojmë ndërkesën që tashmë ka ndodhur të 183 pothuajse mijë dozash vaksina AstraZeneca drejt Kosovës. E qartë. Si është pritur kjo gjë nga qeveria e re, pra qeveria Kurti? Ka patur një marrëveshje më herët, një tentativë edhe me qeverinë paraardhëse? Nuk mund të them se si që ka qenë marrëdhëniet, po e quajmë mjek dhe qeveria e më parshme, ne flasim të paktën për një bashkëpunim aktual që kemi pasur me zotin Vitia dhe me ambasadorin e Kosovës në Norvegji, zotin Emra. Të dy janë treguar shumë të disponueshëm për të bashkëpunuar me ne si mjek të federatës në mënyrë të tillë që rrugët zyrtare të marrjes së këtyre donacioneve të përshpejtoheshin dhe fakti ose arritja e këtyre vaksinave vërteton që ka një bashkëpunim shumë i suksesshëm që uroj që të vazhdohet edhe më tutje. E qartë. Zonja Dollenberg, që në zanafil të krimit të kësaj të këtij virusi më sakt ka patur edhe një reagim, le të themi, nga ana të gjithë mjekëve anëmban botës. Ju si e keni parë edhe lehtësimin e masave që është bërë në çdo shtet, kryesisht në Shqipëri së fundmi, por edhe në Kosovë në lidhje me mutacionin që ka pasur më pas kjo lloj sëmundje, por edhe imunitetin që kanë pasur edhe qytetarët. Unë më duhet që ta theksoj që Shqipëria faktikisht e fillovi lockdownin pak më herët dhe kur ishte akoma me detyrim mbajtja e maskave në ambientet e hapura, nga eksperjenca kemi parë që nuk ose respektoheshin me rigorozitet ose në shumë raste as pak këto distanca sociale, maska apo dhe higjiena, dhe këto ne si mjek të federatës gjithmonë kemi theksuar që duhet jemi vigjilent. Në kushte kur pjesa më e madhe e vendeve evropiane me të vërtetë sekundër dhe Shqipëria momentalisht është duke u larguar nga mbajtja e maskave në ambientet e hapura, jeta publike është kthyer, kjo vigjilencë bëhet akoma